Marina turistike e Durrësit po bëhet tashmë realitet. Në këtë hapësirë portuale, ku janë projektuar të ndërtohen dy godinat e para, mjetet e rënda kanë nisur punën. Janë përmbushur kushtet paraprake nga ana e kolegëve të Eagle Hills Real Estate Development, dhe tashmë entiteti që ne kemi krijuar, Durrës Marina, ka filluar zbatimin e tij në terren. Kjo është faza e parë e projektit dhe të parat që do të ndërtohen janë dy godinat e banimit, apartamentet e të cilave janë tashmë të rezervuara. Kontrata ka filluar të zbatohet parcel pas parcele. Toka ka filluar të vijet në shërbim të zhvillimit parcel pas parcele. Dhe nuk ka pasur asnjëherë proces shitje nga kompania Durrës Marina. Shitjen e shumë përfolur të apartamenteve pa u hapur ende gropa e ndërtimit të tyre e sqaron vetë përfaqësuesi i firmës. Hereni thotë se jo vetëm qytetarë të Shqipërisë, por edhe nga diaspora, po ashtu edhe të huaj kanë shfaqur interes për të pasur një banesë në një vendodhje të tillë. Ky projekt është stigmatizuar fatkeqësisht në mënyrat nga më të çuditshme që në fillimet e veta. Nëse i rikthehemi memorjes këtu e një vit të shkuar, u tha që ditën 1 që do firmoset kontrata, e gjithë toka do t'i falej një qytetari nga Emiratet e Bashkuara. Fakt, siç po shikoni, këtu ka ashtu siç ka makineri të rënda të kompanisë e cila ka filluar punimet, po ashtu ka tragetin që sapo erdhi atje ka vinça, pra të gjithë elementet janë të vendosur në vendin e vet dhe në kohën e vet. Kompania që po kryen punimet ka kërkuar një periudhë 36 mujore për përfundimin total të dy godinave të banimit, që do të thotë dorëzimin e çelësave tek pronarët e apartamenteve.